Exato. Pulsação também era aí, pregatita, protein, essence, chama-se, era da Vaisar, isso. Eu acho que tudo mal é claro que vocês davam se você fosse de Tu Não keni shumë bukur se të dytë, të regon një si unë djetë gjatë për akademit dhe që ka prit një nga jubileu i djetë i video festit. dasa që erdhe. Unë së pari përvëroj Erol Belegun që ka marrë një iniciativë, një diçka kësisoj që shumë artistike dhe që një një vit duhet të kenë artistët e vendit që të shprehin të bukrat e veta dhe forcat e veta njërën tjetër apo cilën do. Dhe besoj që vitet në vijim do tjetë ala më bukur dhe kisha me falenderu që unë është sonte e viti parë që vi këtu dhe ka 10 vite që këtë pijë në kuq kanë kontribu mjaft dhe dhe që shumë mirë kanë hetë këtë pijë në kuq. Sonte erda që duke se 10 vjetori, po? Atër urinë dhe besoj që do të shkojmë vitet tjera dhe më bukur. Sa më mirë, sa më mirë. Dhe shumë.